وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، me emrin e Allahut që dëshmoj me paqja të bekimet e Zotit qofshin me profetin tonë dashur Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, me familjen e tij, me shokët e tij dhe me të gjithë besimtarët e të besimtarët që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit, ditën që do dalin përpara Allahut që dëshmoj. Me të nderuar, Zoti ju shpërbleft dhe Zoti ju nderoft. Desha që mësimin e sotëm, siç kemi thënë, do të jenë mësime të shkurtra me lejen e Allahut xhaleshanu, që edhe përfitimi të jetë maksimal, me kuptimin që t'i themi dy gjëra dhe t'i bajmë mend që t'i kemi për jetën tonë përditshme. Desha t'ju them diçka se herën e kaluar kur e çelëm mësimin, thamë që sot nuk jemi vetëm shoqëri me njëri tjetrin, por jemi shoqëri edhe me lejen e Allahut xhaleshanu. Kjo se është mësimi i Imam Bilalit, apo i Hoxh Abdullahit. Çdo lloj mësimi qoftë, nëse është për fenë Allahu xhaleshanu, edhe është mësim i mirë, i drejtë, i dobishëm, profeti alayhi salatu wassalam thotë, në atë mësim ulen bashkë me njerëzit të rrethën edhe hijet e Allahu xhaleshanu. Sot neve kemi hijet e Allahu xhaleshanu, do të jeni të bindur për këtë. Jo, a them me siguri të plotë. Po përveç kësaj, a edhe një të mirë tjetër të madhe për këto mësime dhe për këto meçhlise, kush është. E mira tjetër e madhe është se për Marokë punë nga meçhlisja dhe unë greke që rekori 20 minuta gjysore, sa do që edhe ti mund të adisha të që thuhet, sa do që ti mund t'jesh shumë i dishëm, mund t'jesh i vjetër në fe, kur del ke dera gjamisë ke lonë mësimin, e mori dhurat shumë të madhe prej Allahut xhaleshanu, kush është, ka falë Allahu gjithë gjunafet i shkallë. Vallahi, sikur vetëm kjo të ishte, sikur vetëm kjo të ishte, që na falë Allahu xhaleshanu gjunafet, pastaj kohë me nejtë, po themu, vallahi, do mjaftohte që të rrishim, do më thonë, në përmësime dhe në përmëshlisët e tijës. Kush do falë në Allahu xhaleshanu, këto janë në vrejnet, dhe këto janë momentet që ai mund të profitoj këtë mirësi të madhe. Që që Zotë ju shpërbleft dhe Zotë ju nderoft. Sot me lejen e Allahut xhaleshanu, ne do të flasim për pikën e parë ose çështjen e parë ose gjëja e parë e cila e prish besimin islam dhe e prish fjalën la ilaha illallah. Kush është gjëja e parë që e prish fjalën la ilaha illallah? Allahu xhaleshanu thotë Kur'anin famullar, innahu men yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-jannata wa ma'wahu an-nar. A i cili i bënë shirë Allahu xhaleshanu, Allahu i andalon ati të ka bo haram xhenetin, ja ka bo haram xhenetin, edhe përfundimi ti do tjetë zjarë, do tjetë xhenemi Zotin Arru. Atëherë e vlaji, thue e gjithë notën dhe gjithë ditën fjallën la ilaha illallah, fale edhe namazin po deshe, jep edhe zekatin, shto edhe sadekat jetë, bo edhe me i vepër tjetër rrje dhe me librin Allahu gjithë ditën dorë, fale edhe namaz në atë pëdeshë, në qofë se ti do t'jesh prej aty në Zotin Arru që do t'bësh shirë Allahu xhaleshanu, në qofë në thënjët e tuja, qofë në besimin ta, qofë në veprat e tuja, kjo fjallë nuk ka më dobi dhe këto vepra nuk ka më dobi fara. Nuk ka më kapë më të madhë që t'i bëhet të madhët Zot Allahu xhaleshanu se sa shirë ku të adhërosh dikë tjetër me Allahu ose përveç Allahu. Pra, e adhëron Allahu xhaleshanu edhe i dikë tjetër me Allahu, ose nuk e adhëron Allahu, tjetër përveç Allahu xhaleshanu. Çdo gjë që quhet adhurim është ekskluzivitet i vetëm atij që krijoi qiellin dhe tokën Allahu xhaleshanu. Kjo që themi neve sot që themi neve në këto pak minuta, të cilat do të mbyllim shpejt me lejen e Allahu xhaleshanu, çfarë është qëllimi kryesor për cilën u dërguan profetët e Allahut gjithë me radhë mira profetë? Është qëllimi kryesor për cilin u shpatë në libra të hynorë? Është qëllimi kryesor për cilin u krijuin qiellin dhe toka edhe njeri u bashkë për tërë? Gjithë shka, kjo që po themi neve sot është këto pak minuta. Ky është qëllimi kryesor. Kush që të adhurohet Allahu i vetëm, askush tjetër përveç ti. Pra, në qofë se ty të bijë i hapë, ku i këtë drejtohesh? A ti kjo është si për shtatë qiellin apo në diçka e tjetër?
Në qovë se ti ke i problem në smur, ku i ti drejtosh, me qine ke zemë në të lidhme? Kush është ai i cili të furnizon? Kush është ai i cili kujdeset për ty? Kush është ai i cili ka kërkuar të prunin jetë dhe ai i cili ka ndorë jetën tënde, gjithçka që të tënde dhe ai të ta marrë jetën? Kush është ai i cili do të ringjallë? Kur thuash që ka dikush tjetër përveç Allahut xhenëshan, u dije se duhet ta bësh më mirë se ai duhet të jetë sipër Allahut xhenëshan. Nuk mund të ketë krijues dhe nuk mund të ketë të adhuruar me drejt përveç Allahut xhenë xhelalu. Dikush thotë çat keqe thotë kam një lutje i varrit ose më ju drejtoi vendi të mirë. Shkoj njerëz ka herë që ndërmon. Vallahi thotë njëri ika ke thotë më heci marr. Mashallah, edhe fillojnë i terrasin tjerë, i bëjnë dawa, neve i bëjnë dawa njerëzë për në të uhit, për në besimin e pastra, ato i bëjnë dawa njerëzë në ignorancën e tyre, për në besimin e kokë, për në gjehenem. A e dini joj që në këtë venit e mira ka dhe gjithë, kope, tufa me gjithë cilën, ka i herë, ja bëjnë edhe robin për sprovë, ja bëjnë robin për sprovë, mund të qëkona një një misiket, vetë gjithë ka mërthy, vetë gjithë shkënë, edhe e cefoni më atiro me mësërri për besimin Allah në Gjellë Gjellarë. Edhe i bojë pa lek, edhe pash përbi bojë thirës të kotën për gjehenem Zotin Arbi. Dha im, shisa të përthot Allah në Gjellë Gjellarë, se nuk kalon gjë kurani pa trejtu. Inë në ledhine të dërmën e mindu një lahi e i badën në mëzajnë. Ato cilët ju me i luteni përveç Allah në Gjellë Gjellarë, janë rëbë, janë kryesa si puna ju, kryesa. Fëllërën, fëllës të gjimu në fëmë. Lutën një uve dhe le të përgjitën. Kurse në një jetë këtër thotë, o in të dërruhum la jesma më të arë. In të dërruhum la jesma më të arë. Qovë se do t'i luteni, nuk e një gjënë lutën të ujë. Pëse një gjënë më dhaku, dhe shkosht të atje ku ka vdek a i robja të e shvarë, ku ka vdek më, ka vdek, nuk e një gjënë më ata dhe sa dojnë dhe voqën këtë qena i. Vëllë u se mirun ku mes të gjahu le kumë edhe si kur një gjëjnë, qëka do të dojë vdek me ty a i ka marun punë për vetë me vetë, ku mund të përgjigje të ty a i edhe me ty përgjigje për halët edhe për probleme të ty a i ka hike Allah në gjëllë shantë. Vëllë u me të jamë të jetë furune, bishirë, kikum, shësi si ka qëjtë Allah në gjëllë shantë. Thotë edhe në ditën e gjukimit thotë, ato thotë, do të mahajmë, qa, gjinovit tuj, ja, qa, krimit tuj, ja. Shirkën tuj, do të mëhojnë shirkën e juj, shirkën që i keni bo Allahu Gjeleshanu, se në ju lutë, dikuj tjetër përveç Allahu Gjeleshanu është shirkë, është nga mëkatët më të mëdhaja. Ka qenë një person, Husajn el-Khuzai, babaj i Imran ibn Husajnit. E keni përmenë dhe në disa hebe për para, por vlenë më përmenë se është histori e bukur dhe të me thënë se. Vjen tek profeti sallallahu alaihi wasallam e kishin dërguar që t'i prishte punta akuzot e profetit alaihi sallallahu alaihi wasallam fillimet e davetit vetëm fillimet e thirrjes islamit. Edhe i thot, erdhe ti o Muhammed thot na përçava. Erdhe ti thot ndave babën me birin. Erdhe ti thot ishim rehat, po ti futë sherrë, futë debate. S'na ke lënë rehat, po as i sekon. Ke bëu zullum të madh dhe shkatarrim të madh midis tash, ishim paqe, na futë luftën midis. E dëgjoi ai që profeti sallallahu alaihi wasallam derisa mbaroi thot e fërën të ja Husajnë. Amarove, thotë të Husajnë, se ishte dhe moshën e babës vetë. Po i thotë, Amarove, a mund të të bëjt njësa pyte, i thotë, me qëtësi me buci, se ishte i dërgumë e Allah, dhe i mund ishte. A mund të të bëjt njësa pyte, po i thotë, pyte që atëshë. Ate unë një gjova, thotë një gjova të ti. Sa zotë adhërot, i thotë. I thotë me kenari, 7, 6, toke, 1, nuk janë shumë, për atë kohë ishte 350 zota që ishin rrëdhe për qarqatës. 7 thotë, 1 qjellë dhe 6 tokë. Po mirë thotë, kur je smunë thotë, përse kur smunë e të fëmija, kur një drejtoa është thotë. Thotë ati që është në qjellë, normalisht. Jo këtë në idhëve që ishte bo vetë me dërnëve dhe tokë. Po mirë thotë, kur nuk e buke shpia, kur s'ke u shqipë thotë dhe ke vartëmi, kur një drejtoa është që të tapë në riskun edhe furnizimin të. Ati që është në qjellë. Po mirë të buke halë dhe probleme, kujtë të këtë ati që është në qjellë. Po kur është tokë a thatësim, mirë për punë të kuja, po kur është thatësim, nuk ka shqipë, ku ti drejtoj është të asprej së shqipë, ati që është në qjellë. I thotë, subhanë Allah, nuk të vjetë durë, thotë. A i që në qjellë të përgjitë, a i që në qjellë të bigatë, a
ai qenë qëllë të furnizohë, ai qenë qëllë të i marojë gjithë halët e problemet, kur vje puna thotë ti thotë falenderoj bashkë me atë dhe këto që janë to, ai i vetëm ti bëllë gjitha këto kërës ti falenderoj dhe këto, e nda falenderimin edhe për atë dhe për këto. Atëhere thotë në duke të pas të frikë se mështë të gjash bojëm që jetë bashkë me të bëllë dëmë ty edhe nuk të rrë dhe të ai që është qëllë. Jo, thotë nuk e thashtë. Absolutisht nuk e besoj sa ai është më i fuqishëm. Atëherë thotë, leni pradhat edhe leni besimet e kota, hajde të të mësoj të se kush është besimi i drejtë edhe besimi i vërtetë. Kështu është edhe sot puna me njerëzit. Dikush ecet me pradha, dikush ecet me besimet e kota, sepse neve vëllezër të nderuar, nuk është se ja kemi qenë ashtu siç duhet, ose kemi mangësi në përcjelljen e mesazhit islam edhe besimit islam, që është gjëja më kryesore. Duhet patjetër me ja çu njerëzve. Edhe i mësoi profeti sallallahu alejhi wasallam derisa ai u bë musliman. Allahu Gjellë Gjellë më thotë që të kuptoni se që është shirkë, se ne thamë dhe flasim shkurt edhe të mbyllim me lejnë Allahu Gjellë Gjellë. Shirkë për dhezër të nërëm është padrejtësia më e madhe që mund bëjë një riu në i herë një jetën e vetë. A kuptoni juve i diçka që është riu për i qëllim të caktur? Ajo mund të bëjë gabime në misionin e vetë ose në pozicionin e vetë. Po gabimi më i madhe është kur deviju me qëllimi kërësor për cilin është riu. Pra kur themi neve shirku është mëkati më i madh, subhanallahu, neve nga njerë nuk e konceptojmë dot, po ju them që është më i madh edhe se sa vrasje, është më i madh edhe sa vjedhje, edhe sa mashtrim. Allahu xhaleshanu thotë el-ladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi-dhulm, ata cilët besuan edhe besimin e tyre nuk e mbeshën me padrejtësi. Kush është padrejtësia? I thotë Luqmanit birit vet, ja bunayya, o biri, la tushrik billah, mos i bësh shirk Allahu xhaleshanu. Pse? Inna shirka la-dhulmun 'adhim. Me të vërtetë shirku thotë është padrejtësia më e madhe që mund bëhet në një herë për robët. Kështu duhet me konceptu. Kur thotë profeti Salamu sëramu atë të tregoj kush janë mëkatet më të mëdhaja edhe të parën në rëndit shirkun në adhurimin e Allahu Gjeleshanu, atëherë dhe të kuptosh atë bajim se në qofë se ti e urren mashtrimin, shirkun dhe të urresh më shumë, qofë se ti e urren të dhvjedhin pasurin tate, shirkun dhe të urresh më shumë, qofë se urren që të dhvrasin prej një gjemi o kenir jo, shirkun dhe të urresh më shumë. Ky është kuptimi i shirkut, edhe ky është kuptimi që pastrojmë neve besimin tonë. Ta kuptojmë se me tauhidin e pastër, pra me besimin e pastër, rriten gradët. A di si i thotë Allahu Xhejeshanu, njerëzve më të devotshëm dhe njerëzve më të dashur, profetëve, çai thotë? وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ. O Muhammed, po ta shpallim qartë as i ty, ja kemi shpallë edhe profetëve para teje, të dërguarit të Allahut, njerëzit më të devotshëm, më të dashur të Allahut. Keni guxu edhe bëni juve shirk, apo i gjonë apo shirk, do ju afshihet për Allahun xhaleshan. Nuk hymon punë dashurie sepse njerëzit ngrenë te Allahu me besimin e pastër. Para se të ngrehesh me namaz, para se të ngrehesh me nafile, para se të ngrehesh me sadaka, para se të ngrehesh me ndihmesën për xhamin, për të varfër, para se të ngrehesh me nafile, para se të ngrehesh me gjithçka për i veprat, do ngrehesh njëherë me besimin e pastër, po se pata të nuk ngrehesh kur gjëra poshtë shumë. Çfarë kuptimi ka kjo? Jo thamë me lejen e Allahut xhaleshan, diçka do ja shpjegoj. Jusufi a.s. ishte në burgje dhe pysin ato shokët e burgut që kishtë. E pysin për ondra, edhe fillon gjatë përgjigjës, që thot? Thot, o të bartu milet e avai Ibrahime, o Ishaqa, o Jakub. Unë thot, ndjek thot edhe pasoj, rrugën, edhe besimin e babalarve të mi, të Ibrahimit, të Ishakut dhe të Jakubit. Kush ka qenë për këtyn e baba i Jusufit, a.s. Jakubit. Po gjyshit e Ishakut. Po baba i gjyshit e Ibrahimit, subhanallah. Po mirë atëherë duhet thote që unë dhe të mundoj që rrugën e babalarve të mi, se që është fillimi a jetin, Jakubit, Ishakut dhe Ibrahimit, që ne që e njësit dhe Ibrahimit, a.s. A keni panë e herë Kur'an, a keni pranë e herë Bejë? Ose Ibrahimi quhet imamu li hunefa, ka qenë imami, prisi i gjithë besim drejtve dhe besim pastërve për njerëzve.
Ore nuk e ngriti Allahu Xhelalu në kod se kemi 3-4 hytbe ose kemi ka konçidu që të jemi. O dhe khadha Allahu Ibrahim e Khalila, Allahu Xhelalu e zgjodhi Ibrahimin si dashurin e vet. Nuk e zgjodhi pse u falte vetëm thjesht se u falte më shumë se njerëzit ose thjesht sepse bota në një vepër e sa të ka më shumë se njerëzit. E para fare besimin në Allahu Xhelalu, thirrja besimin e pastër. Ai harroti me historitë e bukura që ka përmendur Allahu Xhelalu në hyjet se si jep argumente popullit vet. Me idhët që e udhën edhe në zjarë, se si jetë argumente, me në mrudin, argumenti drejt për drejt, që i thotë unë vrasa dhe unë jam jetën edhe unë e vdesin një dhe thotë atëherë, dhe këthej një dhe thotë nga përëndimin, se Allahu i me bëgët punë. Pra, argumentet e qarta ka thonë Allahu që në shumë gjitha listëve, këtë ishte i brejnë njërës, shakë për vitimi kështë ai, më mërë me besimin që. Po kjo pra është besimi pasër, gjithë profetët s'kan morë rogë për këtë punë, s'kan pasë përfitim. Po kjo është qëllimi dhe misioni kryesor i besimtarit, si që ka qenë edhe qëllimi kryesor i dhe gjithë profetëve të Allahu Xhelalu. A keni pa juve neve sot themi atë të shëhudin dhe me thonë themi i salavatin, Allahumma salli ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, kema sallit ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim. Ka përmen Ibrahimin, nuk përmeni nga profet tjerë, se këj ishte një rjuj malë, i cili punoj për besimin edhe ngriti Allahu Xhelalu për besimin. Maj e men këtë vajim është esenca e gjithë mësimin sot. Sa më shumë ta kesh madhështinë Allahu Xhelalu në zemë, sa më pastër ta kesh besimin, aq më shumë edhe aq më të madhë ta kesh përfitimin për mëshirës Allahu të edhe prej vështrimit Allahu këtë edhe prej kujdesis Allahu Xhelalu këtë. Maj e men këtë më sahara, burë vajim, se kjo është esenca e mësimit sot. Shumë njerëz që thonë? Shumë njerëz thonë, unë thonë, e falë namazin, e jam zekatin, subhanallah, e bëj dhikër Allah në gjeleshanu, them la ilaha illallah, dhe gjitha i them, e di që Allah është furnizusi, krijusi, regulusi, a i e meriton adhurimin, kur vje puna masanit, si e ke punën me betimin e vajim, a betohesh vetëm për Allah, apo betohesh ka jere dhe për familjen, apo se betën e gjithë tjetër. Masa ti se keme i qëllima, po betohesh edhe për diçka tjetër përveç Allahu Xhelalu. Po mirë, kur del horoskopi ke televizori, a shef horoskopi, ta shof jakon për kuriozitet. Po për hapja e fallgjorve dhe magjistarve, a ketë bështi me këtë punë, vajim, apo s'ketë bësht familja jota, a ka të bojë. Kur njerëzit tonë që dim të fshetën, në t'i bojsh kurioz, hajta shof jere që po mirë dhe i, po kur më shtetë është kese bebet e dynjose dhe hara, më shtetë jenë ka Allahu Xhelalu. Po mirë dhe i, po kur kalome në event të mirë që njerëzit adhurojnë, edhe ti nuk e beso, normal, po ke frytë që ti flasësh njerëzit në event të mirë, në event të mirë, dhe për besimin e drejta dhe ti thush që kjo nuk është e vërteta, se të bova ki ka jerë, ku i dhjetë o dhasë, mundet për shumë të mkapin e jetë keqe që duhet të më mërë me këtë punë. Po mirë dhe i, unë majta hytbe para 2-3 gjumave dhe thash për nuska, për zotin e mund, dash besoni, dash mëse besoni me kuptimin se isha dhe me e dhejmë vetëm vërtetër, më kanë arë 3-4 veta mas hytbes. Vallaj më kanë dërzu nuska, ja këtu fare me neve, edhe kishin nuska halak e shpia. Shë disa vite mund të kishin, mas e kishin lomë dhe mas dore, u kujtu që i kishin bolë sa nuska edhe se kishin sjeru këtë mabet. Kemi neve këshu problemesh, apo s'kemi, kemi. Pra, të gjitha qa quhen, adhurim, mos me hy pasaj të thejrja e kurbanit, mos me hy të dhuratat që bojnë për venit e mira, mos me hy, du me thonë, të ekvizita, duaja pasaj është katastrofë, sejtja është katastrofë, adhurimi është katastrofë, gjitha këtë janë katastrofë e modhe. Të një mëftë Allahu Xhelalu qofë se ka nga këto punë, kulim në salati, vë nusuki, vë mahjaja, vë mërmati, lillahi rabbil alamin, thuj, namazi im, kurbani im, po ja vetëm kaq vllai, jo vetëm kaq. Jeta ime komplet, me të gjithë çka ka lëvizje, në rrugë, në shtëpi, në xhami, në punë, gjitha ne, çdo fjalë dhe çdo vepër, madje jo vetëm jeta, po edhe vdekja ime është për Allahun, Zotin e botrave. Kur të bëhet në diçka tjetër Zoti i botrave, siç është Allahu Xhelalu që zgjova nikur, atëherë hajde ta adhurojmë atë njerëz përveç Allahu Xhelalu Xhelalu që s'ka për ndonjë kur. Me lejnë Allahu Xhelalu Xhelalu. Vllai të rum dikush thotë jam i vjetër në fe dhe i di këtë temë ndjer. Merrni pjesë në përmësime.
Zoni diçka. Shive ka qenë një prej dietarëve të mëdhenj në Arabinë Saudite para 100 ca vjetësh ose diçka më shumë ose më pak. I kishte nxënësin e vet, edhe mësoshe. Ai thotë ishte dietar kokë e Mekës, këtë shkruajti. Tauhidi, tauhidi madje edhe sot e kësaj dite librat e tij janë referencë në besimin islam pranë akidën islame. Ka bërë brochura të thjeshta sepse njerëzit kanë nevojë për fjalë kuptueshme. Edhe derisa i ditë i thonë nxënësin, Subhanallah, i thonë, për neve njëre të në mësu këtë për të uhidin, për në mësu në rëndha në gjotë tjetër, në profesori të në mësu në gjotë tjetër, se neve njëre po ke të uhidin, po ke besimin, po ke të uhidin, po ke besimin, shirku, shirku mos, shirku vogër, pa i mësu këtë gjotë, a i mësu të të dakor, herën tjetër, inshallah, thotë, dhe fillu me gjotë tjera me kisë me thambal, inshallah, bo Allah, marë, vje herën tjetër, mësit, thotë, lezër, sot, nuk kam mësit, Subhanallah, që kanot, s'vota vakile jeshtë nuk me lo mësit, thot, dikush kishte i halë, thot, i themër, thot, vajzë mirë, vajzë re, thot, në lullë e në njësë, Subhanallah, thot, sa keqë që ishte, e kështë zatu qitë, thot, e i knoshin, thot, i knoshin, dhe i sa u shfaqë qitë, ato që i kanë një gjurë të mobet e ti, edhe foli edhe thot, që dalë nga trupi kësaj, kam kërkesa. Atëherë thotë atë presi mësimin thotë edhe kismet radhës tjetër vim i shalë, thotë njësër të pasnesër të akëm prapë. Një të ardhë, herën tjetër më thamë, sot të thamë e lejnë Allahu Gjellë Gjellalu më thotë për ju të rëgjës e që anë modë, gjithë ishin kureshte. I thotë, i tha që kam kërkesa, më më funë e shprehu kërkesa, të thotë butë më boni i kurbanë dhe më më talë, thotë e liroj këtë. I thamë, që punë ato? Po e bonë kurbanin, tha, edhe hiku, tha, vajza u po mirë, alhamdulillah, gjitha, alhamdulillah, Allahu e kërë gjithë, subhanallah, modër mëslimon e këmë punë shpëtoj. Tha, po jabra, tha, jo e keni morë mësim në të uidhë, po alas e keni putë njën, dhe bonë shirë punë atë, subhanallah. Ndërkoj që ka edhe forma tjera me njërë më gjithë, shku në zjutën edhe si ju duke më e leta, po bonë më katin mëtë mëtë që të ndibohet në i herë, Allahu që leqatën. Që i që tha, prapë mësimi jonë do tjetë të uhinë, tha si vëllë asë e këni mësut të uhinë. Vlezër të ndërrumë, shirë, ku nuk ka të bojë, pa tjetër me tjerë lopë, po në ti përvarin ose përvenin e mirë. Tregojët në historinë të vërtetë në hadith, kanë qenë popujt më përpara, ka qenë popujt më përpara, dy persona thotë po kaloshe, desa kalojnë afër një populli. Aty ishte një urë që duhet kaloshe, edhe aturën e rushtë këj populli, këj fisikë ishte. Kalojnë thotë derisa arrinë nga anë tjetër, edhe i kapin këj populli, i kapin, i morin pengë, si me thonë, i rrethojnë nga gjithanët edhe i thonë, atëre juve kalut ke ura ju thonë, po neve kemi zotat tamë, edhe neve si madërim kërë kemi bohë ura, e kemi bohë që kushtoj që do kalojnë të do bohë i kurban për zotat tamë, se shëgjën e e bohë marë, në e bohë marë zotat tamë, në e bohë ura, si me thonë. Atëre që të dy këto, që bohë? Njoni thotë, Allah i thotë, përveç Allahu Gjeleshanu në zbëj kurban, e vatere thotë të vrasë. I thotë, unë nuk bëj kurban vetë se për Allahu Gjeleshanu dhe nuk pranojë. Kërse tjetëri u friksu. Tjetëri u friksu edhe tha, po mirë tha, unë bëj kurban vetë, po nuk kam qatë të posë, unë s'kam bakime vetë. Ska problemi thamë të, qofte dhe i mizë, ja mali me nëmë subona, qofte dhe i mizë thotë, në edhe po kurban për Zotin tonë një natë knojqë. Mori mizën, gallat, subhanallah, mori mizën e boni kurban për zotat e tyre. Kur dolën para Allahu Xhejeleshanu, njoni shkoi në zjarr për shkak një mize që boni kurban për dikë tjetër përveç Allahu Xhejeleshanu, kurse tjetri shkoi në xhenet me lejen e Allahu Xhejeleshanu se nuk boni shirk për Zotin. E kuptoni? I mizën dhe i miz, shkatroi gjithë veprën edhe të gjitha dhurimin tatë dhe të gjithë jetën tatë, boni mushrik, subhanallah. Që duhet me pas kujdes. Ka diçka që quhet shirku vogël edhe ta mbyllim sot me lejen e Allahut xhaleshanu sepse shkoi gjatë. Ka diçka që quhet shirku vogël, që nuk nxjerr nga Islami, por është edhe afër shirku të madh dhe mundet që të kalojë edhe shirku më. Kush jam këtu? Apo jam ca shembull. E para është ajo që thash betimi për dikë tjetër përveç Allahut xhaleshanu. Thot profeti sa kush betohet për dikë tjetër përveç Allahut xhaleshanu ai ka bërë shirku. Nuk është shirku më. Në momentin që ti beson se ai për cilin betohesh është gjoja më e shtrejtë dhe më e madhe dhe më i madhërisht se Allah, tu ke kaluar shirku më. Po jo, nuk e beson. E di që Allahu është i madh, po betohesh për dikë tjetër përveç Allahut, kështu ç
çka goja, shirku vogël pa një kujdes se je ke drita e kujqe, aty afër je në zonën e nalumën edhe është mëkat i madh pra kuqenit të bërë. Shembull tjetër, po jo jap edhe shembull tjetër, me shprejhje, si të jemi neve ka i herë zonët i në falë, si të jemi, ose si thot dikush ka i herë, thot, por e shqyre, deshe Allahun e deshe ti që u maru kjo pun. Sigur mos kishe qenë Allahu e mos kishe qenë ti së maru dhe kjo pun. Shqyre vogël dhe i, dhe i në momentin që ti e ti që Allahu është një modi, po besove se këtë jetë ka, ka influencu më shumë se sa Allahu gjeve shamu, dhije se dole dhe shqyre kune modë, zotin e rritë. Thot Allahu gjeve shamu felate gjallun i lajën dadën më antëm të alëmun, mos i dheni shokë Allahu gjeve shamu dhe juve e dini, Abdullah ibn Abbas i thot, e ka fjallën Allahu gjeve shamu për atë që thot dikush prej besimtarve, desh Allahu dhe deshe ti. Jo, nuk thuet desh Allahu dhe deshe ti. Do deshi Allahu, pas taj, mas lejes Allahu gjeve shamu, një moje dhe puna jote. Sigur mos kishtë e qenë Allahu gjeve shamu, pas taj, edhe i kontributi që dhe ti, pra mos e barazoh në Allahu gjeve shamu, s'kën tjetër. A ka një diçka tjetër? Po, po, ka diçka tjetër. Është sy e fajsia në vepra, falesh, është duke hyrë atë dikush që t'je ke qef, ose dikush që ke respekt për te, tak e zbukuron namazin, sepse ato t'pa filoni. E bëj sa dhe ka sa t'pa në 2-3 veta, tak e fut dorën e rritë dhe i qik shumë, që t'shofin njerëzit që t'a shumë. Sy e fajsia, nuk është shirë kumë, po mundet të t'a fshirë dhe vepër, t'kaloj edhe në shirë kumë, qofë se ti nuk e lufton. Po ju a thërë, gjonë e funë në fare. Ditën e gjykimit të vllai im, do habitën e engjëjt e Allahut që lëshatë. Kër e ke bëj vepër të mirë, e ke bëj vepër të mirë, engjëjt nuk e shohin mjetën. Ti e ke bëj për Allah, aje e shënatë. Vepër e mirë namaz, zekat, sadaka, lexim Kur'ani, zbukurim, zëri, e kënoj me shpirt gjithë Kur'ani. Ditën që të dali për Allahut, fillos bëllohet njëti, dhe ke madhërisht që i di njëtët Allahut që lëshatë. E fillo, fshtë fiket njona, fshtë në tjetra, fshtë në tjetra fiket, e në tjetra fiket, u asë jesu të suha. Kushu habit për këtë rastë? Habit e me gjithë Allahu të leshanu dhe thonë, buhe dhe në lekë. Lërë qofsh, ishka pru qofsh, të lërë qofsh të Allahu, pasimër të gjithë të vepra të mëdoja, e thonë, e gjithë Allahu të leshanu, a mund të bohen për t'i këtë tjetër përveç se për Allahu të leshanu. Kur të njofësh dopsin e njerëzve, se si janë njerëzit me mëkate, me gjinove, ja edhe kuj që po fletu për para jush, edhe të gjithë njerëzit e tjerë, dhe të dëvi zorë që të bësh një shka tjetër përvec e për Allahu. E kur të njofësh madhështina, Allahu që leshanu në mu, atëre dhe të dëvi turp që të bësh një shka për t'i këtë tjetër përvec Allahu që leshanu. Momentin që nuk i kje këtë jona, pas të filloj nga tropunët, supanë, pap, nga to e fajsia, jërë kjo, jërë dhe përqim, jërë kje. Dhe i përste, si e më rejmë në Allah, në Gjeleshanë, nese. Me rejnë Allah, në Gjeleshanë, në ndërprejnë këtu, edhe i herë Zotë ju është për bleft, edhe Zotë ju ndëroft, isha Allah, Zotë ju falë mirësina, falë kynove dhe në mëkave të gjithë, të i të tjetër, isha Allah, pasë në shamët, prapë kemi, gjëja dytë e cila e prish besim në Islam. Sot ishte shirku, rrujmë në shirku, edhe thujnë njerëzve të ruhet në shirku. Zotë ju ndërruhë, Zotë ju shpërblefë, Allahu ja shpërblefë në gjithë mirët edhe për respektën për mirësitë. Jo, salam.